Dallëndyshe Sula, së bashku me nuset e djemve, djemt dhe të gjithë familjen e saj në fshatin Jagodin të Elbasanit, janë të punësuar në buqësi. Ata kanë investuar në një sipërfaqe të madhe serash, ndërkohë që me këtë punë mbajnë familjen. Jo vetëm kaq, dy vitet e fundit, kjo familje shprehet e kënaqur pasi të gjitha prodhimet shkojnë drejt eksportit. Puna këtu është e mundimshme, por kjo familje me këtë punë jeton. Ne kemi prej disa vitesh që punojmë me sera, nisëm me 500 metra. Bëmi dëlym, haj dëlym e gjys, duke ardhë, duke shtu, vojtëm dhe mi hektar gjys. Që këshu punojmë si familje, ku se përbalojmë marri punëtor, se jonë në me fmi, ka shumë undime, plera, gjona, janë të shtrejta, në përbalu nuk përbalojnë dot, me sakrificat më dhaja. Mërnojmë, po të knaqemi, jemi se që shë thonë asaj, punojmë, 5 lek, i marim për vete. Punojshmë për para, ma shumë dëhashin, tjerë se do hajmë ne. Kushti me do punojmë, do lodhëmë, e kam për vete. Familja Sula nuk është prekur nga emigracioni, 15 persona një familje e madhe, ata jetojnë dhe punojnë së bashku ndërsa bugjësia mbetet burimi kryesori të ardhurave. Problem për zonën mbetet rruga e cila bëhet penges për mjetet e eksportit dhe si rjedhim penges për të gjithë fshatin, i cili kryesisht ka investuar në sera. Kultivojmë lakrën e bardhë që hecën shumë në tregun e jashëm, ka shumë kërkesa dhe kungulli, që janë dy prodhime që janë më shumë drejt eksportit, që kërkohen më shumë. Na çdita vinë, akoma arrijnë që kërkohen që vinë investitorët tuaj nga Kosova, Malizi, Ukraina, nga Lituania, kemi çuar deri në Rusi, dorë mas dorë këtë vit. Dhe në ka hecur, jemi shumë kënaqur. Vetëm këtë vit kemi arritur 150 kujtal lakër të bardhë. Drejt eksportit. Po, drejt eksportit. I vetëmi problem për këtu gënë ngelet se lakra ka shumë sasi. Edhe njerëz, tregtar që vin me kamionat mëdhej. Edhe nuk arrin do të futen nga rrugët. Rruga është shumë e keqe. Fshati Jagodini Elbasanit është një nga zonat kryesore të buqësisë në këtë qark. Furnizimi i tregut vendas tashmë nuk është përparësi për këtë zonë e cila po zhvillohet fal eksportit, por siç ndodh rëndom, mungesa investimeve bëhet pengesa kryesore.